Kryeministri, po unë e di një sen që e kum ditë që 9 muaj që s'ka kryeministër. Po këto je duke theksu për ditë. Për ditë dhe po du me theksu edhe 2000 herë ku me theksu. Po i ki theksu edhe shumë gjëra të cilat s'kan. Lëvizja Vetëvendosje i ka mashtru votuesit e vet, jo mue. Ku s'ka mujt? As ka me mujt. Po mashtrimi ma ordiner që i ka ndodhë qëti veni, qëti votusi, qëti qytetari, që e merr veten si të vetëdijshëm politikisht, është që 9 muaj ditë e ke votu edhe s't'jap institucione legale të sistemit. Do, i ki prej. E çka është kjo klith para gjusore, më fal? Onomatope. Më fal. Unë ku menu që jo me kolegë tu, jo me specie para gjusore. Po jemi edhe pak këtu, një gjë e di që në politikë janë specie në zhdukje. Kaq figura të veçanta, po vazhdo. Po. Zoti Konjufca, si djali mirë, filozof, kolegi jam i përndryshe prej fakultetit filozofisë, po të kishte seriozisht me bo qeveri, me marrë votën e kujdo qoftë, qoftë individëve deputet, qoftë subjekteve politike, u dosht s'paku me i bo dy gjana. Me e bo një ofertë gjeneroze, një ofertë të me zemër, në monë, për subjektet politike, në monë, ka dalë se jemi na parti që jemi të regjistu në Bjellorusi, dikun, po jemi parti kosovare, shqiptare, çka dush thuj. Edhe hajde ungjmi e flasëm, apo e bojmë një qeveri bashkarisht, për planin e rritjes, për pagat e atyne.